sa po ka njohur dritën e botimit libri me mini fabula i Mojkom Zeqës, një amanet të cilin autori i ala të birit që mbesës së ti ti mësoj Shqip. Një punë e jashtëzakonshme e djalit të tij, Epidem Zeqës, i cili sjell këto mini fabula për të gjithë fëmijët nga mbar Shqipëria. Libri ka mesazhe edukuese dhe risi gjithashtu e këtij botimi janë edhe ilustrimet e jashtëzakonshme që vijnë në të gjitha faqet dhe i rrokin fëmijët në ndërrime të largëta. Për të folur më shumë rreth mini fabuleve, kam të ftuar djalin e Mojkom Zeqës. Libri me mini fabula i atit tuaj, Mojkom Zeqës, ka lindur në periudhën e pandemisë. Si e kujtoni momentin e amanetit të ti për t'i mësuar vajzës tuaj Pandorës Shqip? Zonja Xhamale, shumë faleminderit për këtë intervistë. Si mos në këtë kohë, jemi vazhdojnë si tuash pandemia dhe problemet tjera. Ishte një amanet që Mojkomi nuk është më la parë se të vdiste. Ishte diçka që a je përsëriste shumë shpesh kur lindi Pandora. Thoshte për shumë që kjo do jetë mbështetja më e flakë të veprës gjyshit saj. Dhe normale si mund mësohet vepra me komi që është në tërsinë e saj në Shqip, pavarësisht disa librave që janë botuar në Amerikë, ose në Greqi, në Malzi, do të mësohet Shqipja. Dhe ishte një vendim shumë i natyrshëm mbas vdekjes së Mojkomit, që unë të përqendroja pak te kjo punë. Është vendim, është më lehtë që vajzat mësojnë anglisht, në këtë botë që jemi, unë shoh shumë prind shqiptarë që mësojnë gjuhëtuja fëmijëve të tyre, duke neglizhuar do të thonë maksimalisht gjuhën shqipe, por unë mora një vendim, sa do të drejtë, ndoshta edhe të vështirë, për të mësuar sa shqipen, jo vetëm që në një të ardhme të jetë e pavarur dhe të lexoj veprën e gjyshit të saj pavarësisht meje, por në këtë mënyrë mëson edhe më mirë kush është gjyshi i saj, kush jam unë. Dhe procesi i leximit është shumë interesant sepse forcon lidhjen që ka në këtë rast babai me vajzën e tij. Dhe është një se tu është lidhje që është forcuar dhe është shumë e fortë. Unë vetëm kam përfituar nga ky proces dhe nuk kam humbur asgjë. Sa e vështirë ka qenë për ju përzgjedhja e fabulave dhe vjershave? Nuk do thoje dhe ishte i vështirë, kërkon kohën e vetë. Unë mbaj mend momentin ku hapa një libër që ai ka shkruar 81-shin, Festa e Betares, dhe ishte një përmbledhje me vjersha dhe poemën. Dhe në fund të librit ishte një nën, si thua, kapitull që u titullonte Libri Fabulave. Dhe aty fillonte me fabulën e parë që ishte një fabul për librin e fabulave, dhe mëstaj vazhdonte për fabulën e dhisë që mbodhi një ardhi, dhe fabula tjera dhe përfundonte me një fabel që quhet Shqiponja dhe Kafazët. Dhe aty unë kuptova se tu është mu rikujtua gjithë fërmiria ime që ledzoja këto fabule dhe mu ledzonin, por kuptova edhe që Institutin Mojkom Zeqës duhet zbarte fabulat dhe vjershat e Mojkomit për fëmi në atë periud. Dhe si proces ka qenë vetëm proces rizbulues, proces i bukur, proces jo vetëm që lexon, por edhe artikulon, si më pas ja lexon fëmis, proces ku unë kam fituar shumë afsi, për te i lidhës më të fortë që kam kryua me vajzën, po kam fituar afsi në një artikulimi më të mirë, por edhe shkrimi, kam shkruajtur edhe unë disa libra për fëmi, të influencuar normale nga genialitetit se tu ashtë Mojkom Zeqës, por edhe nga një uri që unë kam për libret e huaj, në fillim për shumë parë se Mojkomin të nalente nga kjo botë, unë i lexoj libret në anglisht, do të thënë di shumë mirë tregun si shqiptar, si edhe amerikan, dhe jam në gjendje të bëj një krahasim të cilësisë dhe të shoh që fabulat e Mojkomit janë universale, nuk jo vetëm për tregun shqiptar, nuk kanë kollapsir dhe nuk kanë komb dhe geografi. Dhe si tu është Institutin Mojkom Zeqo, edhe është bashkëpunim me Shpit Botuse, jemi duke i përkëthyr këto fabra, se mos libri mini fabrave, që është pak më e thjesë, ja mini fabra, e kemi filluar përkëthimin, dhe përhecën shumë mirë. Dhe janë apolitike, universale, për të gjithë, normale për e fokusojmë të brezi i ri shqiptarë, se ka një munges teksuar
të cilësisë në tregun e librit për parashkollor për fëmijë. Po normale një herë që bëhet përkthimi është për çdo fëmijë të botës. Mojkomi ishte sa patriotik edhe humanist, sa shqiptar edhe që njerëzore. Dhe delqartë në veprën e tij. Edhe pse vogël, Pandora besoj se duhet ketë pasur një kuriozitet për mini fabulat. Si ka qenë biseda e parë me të kur ka parë shkrimet dhe ilustrimat? Shumë interesante që quni bisedë. Ka qenë fakt bisedë. Unë i thashë që kjo është libri gjyshit për kom. Dhe se tu është e maj gjallë në fund të çdo fabule në këtë rast po për koleksionin që ne kemi nxjerrë me botimet Pegit dhe me Enkeleda Esteprifin në fund të çdo libri. Se në fakt unë i kam bërë në mënyrë elektronike këto edhe përpara, që a lexoj se tu është nga iPad-i, po tashmë jo vetëm për Pandorën, po edhe për brezin e ri shqiptar, me ndihmën kryesore të Enkeleda Esteprifit dhe botimet Pegit. Në fund është vjersha për gjyshin Mojkom, që është gjyshin Mojkom i moçën për tinje, di shumë për radhat të mira, në dhomë babaj libet ka vënë, në libra kanë gjarë njerëz dhe këngë, po unë akoma nuk di të lexojnë dhe pra nga gjyshin netve dhe gjojë. Si libër është gjyshit që të regon vetë, i pari libër që njërë në jetë. Dhe kjo vjersh shoqërohet me një imazh gjyshit Mojkom, dhe është mënyra se si unë e bëjt përditshme rikujtimin e këti personajë të madhë. Po, se fëmija haron, nuk është se ajo ka një vit e gjysh që nuk e takon me Mojkomin, po ka një vit e gjysh që dëgjom për dit, librat e Mojkomit dhe vjeshen me Mojkomin. Dhe është një lloj rutine që unë kam krijuar, dhe normale, ku erdhëm Shqipëri, ajo din që Shqipëria është vendi gjyshes sa Elidës dhe i Mojkomit, dhe normale edhe vendi ku ajo ka lindur, dhe më pyet për dit, ku është gjyshi Mojkom? Në unë i them është e deti, është e qelli, është e libri, është në foto, është në video, por nuk dohet të takojmë më si po takojmë tjerët. Dhe, por është, ka një dashuria për gjyshi Mojkom është vetë shtuar, dhe nuk është shuar. Për shkak të procesit, se besoj që do e mand të mbënd, që ose unë s'do kisha bërë gjithë të punë. Çfarë përjetimi patët kur morët në duar librin e parë të atit tuaj, pa qenë prezent ai vetë? Është shumë i lumtur, si botim ishte jashtëzakonisht cilësor nga botimet Pegi. Normalisht unë isha marrë me faqeocin, si tu është kisha dhënë kontributin tim, dhe bashkë me Enkeleda Esteprifin, shumë ti involvuar, por botimi Pegit ishte shumë cilësor, ishte një mëllëci më të madhe se sa mendoja, dhe ishte perfekte, se une, se tush, librat për fëmijë zakonisht mund t'jene edhe më të vegjën, po si a 4 është më mirë, sepse fëmija është shef në tërsinë e saj, ilustrimin, dhe për është era parë që në letrat shqipe, teksti futet në ilustrim, do të normale, Enkeleda Esteprifti është inspiruar nga genialitetit tekstit, por ajo në vetë vete ka kryuar një artë që është sa i lidhur me Mojkomin, aq edhe i pavarur. Dhe se tu fëmija të rishet pikës pare nga ngjyrat, nga imazhet e kafshëve që janë aty, dhe më pas mëson edhe nga teksti. Që teksti në ndonjëherë është abstrakt, por thjeshtëzohet me nëpërmjet ilustrimeve. Unë do të thënë, e kuptova ku e kisha ndorë normale se tu punën e madhe që ishte bërë, isha shumë i kënaqur, shumë krenar, por kam edhe shpresë, duke qenë që edhe çmimi është një çmim që është mesatar dhe i përballueshëm nga familjet shqiptare. Unë gjithmonë këtë synim kemi pas me artistën dhe me botuesën, që të jetë bestseller shqiptar, të jetë në çdo familje shqiptare. Që pse jo, pse jo. Asnjë nuk lexon më në kohë moderne, e kuptoj. Nuk jam as naiv as budalla. Jemi gjithë me celular, gjithë me televizor, që nuk është problem, është gjithë bota e tillë, po një fëmijë librit fëmijës doja blesh, pse mos blesh libri më të mirë. Cilat janë subjektet më të shpeshta të fabulave, me që jemi në këtë pikë, ka ndonjë fabul që do ta veçonit? Shumë pyetje e drejtë, shumë pyetje e mirë. Ka shumë moralitet brenda, zakonisht është kundër mburrjes. Ka shumë fabula kundër mburrjes. Është edukative. Pa tjetër, janë mesazhe morale, janë mesazhe etiologjike, që do të thotë pse bota është... Ka disa nivele. Etiologjike do të thotë shpjegon shkencë, për shumë. Shpjegon se si pika ujit bëhet re në përmjet rezeve të djelit, evaporon, se tu është. Dhe masi është re e bardhë, fillon të qaje,
dhe bje prapshi dhe është cikli jetës dhe cikli ujit. Si tu është mësëm, për shumë është një rëra dhe gjami, që ka të dy mesajët, si morale, si etiologike. Një copë gjamë mëra mbi rërë, ko krizat e vogla pa me të merë, shoqëri i tha krejtë pa denjë, harroj se rëra për të që nënë. Ta një dy mesajë, një mos gjykoj tjerët pa i njofë mirë, edhe pse në duke ndryshë nga te, ndosha janë për të njëtët. Dhe dyta është etiologike, sepse tho që rëra kryon gjamin ose qelqin. Do thënë, në fabrikë përdoret të rëra për të kryuar qelqin, që gjerë gotën ose dritarët e tjerë. Pra ne janë të dy mesajët. Normale, fëmija fillimisht të rriqen nga imazhi i bukur, nga ilustrimi. Prindri kupton mesajin moral dhe etiologik dhe... Dhe mund të interpretoj. Pikrisht. Dhe në një të ardhme, me që janë tekstet të shkurtra mini fabulave, njëri që ke mësuar abetaren, e lexon vetë si librin të në parë të lexuar. Prandaj është një libër që është për të lexuar çdo ditë dhe për çdo brez. Që pasikjes fizike të atit tuaj ju krijuat institutin Mojkom. Si po shkon puna me materialet që ai ka pasur në duar? Për momentin, fokusi institutit është fabula dhe vjershat. Dua që ky libër i parë të jetë sukses në mënyrë që plotësohet koleksioni. Flasim për mini fabulat, është një tregim, një ilustrim, por ai ka shkruar fabula më gjata, ku duhen ndoshta 5 ilustrime. Ka bërë edhe përallëza, ku ndoshta duhen 15 ilustrime për një tregim. Do unë do doja që ky koleksion të zbardhej dhe nëse ky është i suksesshëm për të vazhduar me vjershat, që janë po aq interesante, po aq bukura, po aq gjeniale sa dhe fabula, por normale fabulat kanë, duke qenë që kanë karaktere, gjallësat, gjendjen e gjallë dhe objektet, kanë një vlerë se tu është më universale, më apolitike. Se të vjershat normale futëm edhe me emra personash, Genti, Mira, Era, etjerë, që e bënë pak më të personalizuar për Shqipën. Kuse me fabulat ka më potencial më të mirë për këthimi, do të dhe unë normale jam edhe për këtys. Unë kam 10 vite që për këtë Shqipë anglisht, që bëj shkrimë ndryshme. Dhe situasht e kam fituar këtë afsi, që do thoja sharal, modestisht. Dhe, por, Mojkomi e Bukra ka lanë shumë vepra të fokuseve të ndryshme. Pikës pari ishte poet, është poet absolut me veprën poetike më të madhe në letërsinë Shqipe. Është prozatori që mu më pëlqen më shumë, dhe është një vimësi i fabulave, i tregimeve, dhe legjendave për cilët a ju bë dhe i famshëm, për shumë legjenda Kalosi Dardan atëre ishte një bestseller, vitet 70 kërë botua, por ka edhe vepër në tjerë arkeologike, një arkeologi që është koncize, është konceptuale, nuk është arkeologi si tu është që meret me malësit e mureve, por me egzistencializmin e kombit shqiptar dhe për historinë e ti, dhe normale periudën para ilirike dhe më pas me kolonizimet e ndryshme që ka ndodhur në trojet tona. Janë shkrimet e tij politike për Kosovën, për çështjet kombëtare që janë për cilat ai si thua ishte i famshëm që botonte në gazeta, dhe shkrimet e tij kulturore, sociale, po janë edhe më pas studime kërkimore. Janë mbi 150 libra që ai bëri në jetë. Një prodhintari që duket e çuditshme dhe duket në vlerësuese se tu sa shumë ka shkruar mund të ka shkruar kot. Vetëm kot nuk ka shkruar. Ai kishte shumë për të dhënë, po të kishte jetuar 90 vjeç do kishte bërë edhe 50 libra tjerë, jam shumë i sigurt. Ka disa ributime që ai donte, që ne do i bëjmë në kohën e dur, dhe disa aspekte të veprës së tij do i rimarketojmë si për bëjmë tani me fabulat në kohën e dur. Për momentin fokusi është krijimi i imazhit gjyshi Mojkom, zbutjen e figurës Mojkomit dhe risjelljen e tij si gur themeli për t'i mësuar një gjeneratë të re gjuhën shqipe, një gjuhë që është gjuhë shumë e bukur, shumë e lashtë, që ka 30 vite që degradohet dhe shkatërohet, por është vetëm një gjuhë që ne në bashkon si popull, jemi vetëm i kom që bashkohet nga gjuha dhe asë gjë tjetër,
ose edhe nga aspekte tjerë, për gjuhë është kryesore, jemi shqiptarë, se jemi shqiptfolës, dhe do ishte mirë të investonim në gjuhë. Unë prandaj edhe bëra këtë si projekt, mund ta kisha marrë vetëm për gocën time, ishte si thua projekt personal, por nga ana tjetër më komi shkruajti këto para se të kisha lindur unë, para se të kishte lindur dy motrat e mia, motra ime e parë lind në vitet 81, ai këtë cikël e filloi 76-ën, kur ishte mësues në Rrokëzhinë, dhe kishte në mendje brezin e ri shqiptar. Normale edhe do të bëte baba, kishte në mendje edhe prindi, fëmijët e tij të ardhshme, por pikë parë kishte se tuash ëndër të edukonte si duhet një brezërit shqiptar. Po, me dashurin për Shqipën, me dashurin për njohurit, me disa mësime morale që a i kishtë mësuar, me disa mësime etiologike shkencore, a i kishtë prirje për shkencë, për shumë për kimi, a i aplikoj që në universitet studion të kimi, për si se i dhanë letërsin me që a i kishtë botuar liber. Përndaj, këte mirësi që sa lexohet fabula ti e kupton mirësinë dhe gjenialitetin dhe diturinë e Mojkomit, kam shumë dëshirë që një brez i tërë të përfitoj. Po përfitojnë, okej, okay, në qëse së përfitojnë tani, nuk dhe e bëjmë e zërë, po kam besimin që ka interes. Ka ndonjë dorëshkrim për tyre për të cilin nuk jemi në djeni? Një për shumë që mund të përmend, janë disa mendime që ai ka për pandeminë, që e ka lanë me dorëshkrim. Ishte një periudhë e vështirë për atë, parasysh se tu është shkrimtari e don një lloj vetizolimi, se mund të lexosh më shumë, mund të shkruash më shumë për të krijuar atë stresin, po them. Stresin e tij dhe zyra e tij dhe janë disa mendime shumë interesante që ndoshta dhe i zbardhëm, unë gjeta si thua janë të shkruar me dorë, fakt është pak e vështirë kuptimi i tyre, po do të veçoj atë si diçka që unë e kam parë dhe kam një interes ndoshta ta zbardh të vit, por nuk është se mante shumë sekrete. Ka ditaret e ti, janë mbi 100 ditare që a i ka ruajtur që në vitet 60. Janë shumë interesante, filloj normalit në një mënyrë shumë të pastër dhe të mbajtura mirë dhe nga fundi normalit edhe shkrimi ndryshon. Por a i studion të gjdo liber, nuk është se lexon të për qef, a i studion të matë shënime, dhe më pas ju rikthehet e shënimeve dhe bëte librat. Ky ka qenë procesi më i komit, dhe që ishte proces ditor. Dhe mos harrojmë, ai për 5 vitet e fundit ishte shumë i smur, por nxori mbi 20 libra. Do të thënë si është e mundur që një person për shembull në 2018-ën, dhe 17-ën bën kimioterapi, është spital gjysmën e kohës dhe të arrit nxjerrje 7 libra, 10 libra, si është e mundur? Nuk e asnjëherë se kuptova. Ai atë pasion kishte dhe kishte shumë frikë që mund vdiste para se nxirrte çdo gjë që donte të nxirrte. Do të plotësonte veprën e tij poetike. Normale e vunte faktin që ishte goditur nga plenumi 4 për poezinë e tij. Dhe disa aspekte tjera un mund t'ju përmend, për shkak ai ka mbi 20 libra për fëmijë. Nuk përmendet si autor fëmijësh. Mu kjo gjë nuk më pëlqen, është diçka që do ndryshojmë me këtë koleksion. Mirë kuptoj, jam shumë i kuptushëm, por edhe e kuptoj se tu është problematikën që ai mund të ketë në këtë aspekt, dhe është diçka që unë dhe vendos drejt, sepse ai i ka shkruar, nuk po mos i kishe shkruar, po të ishe niveli dobët, nuk do i bëja. Nuk do i bëja thjesisht të babaj im. Por duke qenë që janë kaq gjeniale dhe universale, nuk kam si ta lekë të. Po, dhe një herë që do dalë, pastaj do jetë për temë. Unë sot e promovoj më komën, ndoshta nesër sen se më promovoj dot. Për veprat e tij do mbetet. Për shtypjet e nënës suaj dhe bashkëshortes, kur i treguat për idenë e botimit të mini fabulave. Mbështetëse, po janë vështira këto vendime. Ka mbot pritshmëri, për shumë që unë të merë me një punë standarte, por ka shtë qenë bështetë, se unë mës ikjes më i komit, kryova institutin, dhe se tu është ku do fokusot institutin, unë atër e përmënda ju keni qenë edhe në varim, që ishte brezirje, po akoma nuk e kisha qartësua se brezirje mund tjenë edhe adoleshentët. Po adoleshentët e këti brezit ri kanë problematika se pas mendimit tim, janë rritur në një mjedis të shturur,
këto 30 vite, me shumë probleme, dhe nuk është se kanë atë mundësi ndoshta që kapen nga gjenialiteti më komit të mosh. Unë pak nëse kam atë besim, ndoshta jam unë i gabuar, mund të jenë disa persona, po si brez, them. Kurse fëmija është tjetër, brez i ri që po rritet. Do rritet edhe me mësimet e gabimeve që kanë bërë prindit e tyre në këtë periudhë. Ka një dëshirë për rikthimin në Shqipe. Dhe normale në që se i kap që herë që fëmi, ato ku të bënë adoleshen do jenë më të prirur dhe më vlerësues ndoshta për veprën e mëkomit, dhe mund të lexojmë poezin, mund të lexojmë prozën, mund të lexojmë veprën arkeologjike. Dhe çdo lloj shkrim tjetër që ka bërë, pa nevoja që unë ta promovoj, se tuash dhe them lutem, lexojeni me botime ose në televizor, se nuk është se kanë efekt madh këto. Vepra mëkomit është ka më cilësore, dhe po lexu do mbijetoj. Po s'u lexu pastaj është normale ndorë të gjithkujt. Gjithë ndërshkrimet që la pas, keni menduar t'i bëni pjesë të shkollave në kryeqytet dhe të tjerave në mbar Shqipërinë? Patjetër, ky libër si i parë, ideja që promovohet në gjithë Shqipërinë, por edhe mbar Shqipërinë, në Kosovë, Malxhi, kudo ku ka shqiptar, normal edhe me një përkthim në të ardhmen, edhe për diasporën, se diaspora teorikisht e di mirë Shqipën, por praktikisht nuk e din mirë Shqipën. Dhe normale duke pasur dhe gjuhën angleze dhe shqipe dhe një lloj përkthimi i momentit që mund bëhet, ato mund të rifillojnë ta mësojnë shqipen. E them këtë me që un kam qenë vetëm migrant pjesë e diasporës, dhe nuk është se them për të kritikuar njëri, po shoh që ka një mungesë theksuar të dashurisë për gjuhën shqipe. Nuk është etike gjuha shqipe, nuk janë një etike njohuritë e mëkomit. Mund të jetosh pa to. Por duke lexuar më komën, jo vetëm mëso më shumë shqip, por fito më shumë patriotizëm, fito më shumë humanizëm. Edhe aftësi shpresë në gjitha. Edhe aftësi shpresë, dhe të më komi është kujtesa e kombit shqiptar, po edhe e njerëzimit. Vetëm të shkrimet e më komën, do lexosh për personazhet e ndryshme shqiptar nga antikiteti në kohët moderne. Për koncepte që ndoshta janë panegjuar në letërsinë shqipe. Është parë po flisnim për Fernando Pessoa, ai e ka sjellur në Shqipëri. Borgesin, ai ka qenë i pari që e ka sjellur në Shqipëri. James Joyce-in, dhe këto janë emra që është e çuditshme se si ishin në letra shqipe më përpara. Do jo vetëm son për figura shqiptare si Aleksandër Mesiu, Jan Kukuzeli e tjerë, për Deradën, për Naimin, për Migjenin. Por edhe për figura botërore, për poetë si Polinerit e tjerë. Ezra Pound, që në letërsinë shqipe nuk para shkruhet shumë. Dhe nëse doni bëheni më patriot, më humanist, më të ditur, më elokuent, më të lexuar, lexojeni, un kam përfituar shumë, nuk është se kam humbur. Çdo punë në të ardhmen, të shkrim, lexim, këndim, nuk ka. Dhe të rikthehem pak te minifabulat, duke qenë që jam me rim, rima tregim me rim. Janë mbaj i shkrim, leximit dhe këndimit. Nuk ka këngëtare të famshëm në botë që mos të ketë lexuar ose dëgjuar tregimin me rim në fëmirinë e tij ose të saj. Janë gjitha të lidhura, duken si kot, duken sikur letërsia është kot. Janë gjitha të lidhura. Ja, për shembull, ju jeni gazetarë, kaq mirë se jeni e lexuar. Janë gjitha të lidhura. Asnjëherë nuk janë të ndarë gjërat. Dhe më komi këtë synonte një lloj përmbledhje të diturive. Se Rodit mund të kritikohet si gjithëlog, por Rodit është inteligjenca më supreme një njëri, se më pas bëllidhjet, specializimit të ndanë, mund të dish diçka të mirë, për duhet lidhur me diçka. Doktori më i mirë është ai që di mitologjin greke. Janë të lidhur e gjërat, asnjëherë nuk janë të ndarë. Unë i falenderoj për intervistën. Faleminderit ju, zonja Xhemali, është një kënaqësi vërtetë.